Shtylla prej gure që simbolizon djalin është cak i gurve të pelegrinëve. Disa më largë të tjerë më afër kryen të njëjtën në ritualin tradicional në Mina, një ditë para se ata të kthehen në shtëpi nga udhëtimi në shenjtë. Këtë por dhe të tjera ceremoni fetare, këtë vit banorët e Arabisë Saudite i kryen më lehtë për shkak se pandemia ndaloi mysafirët e vendeve të tjera të botës. Kështu numri pakët i vizitorëve me rreth 60.000 musliman ishte i favorshëm për besimtarët saudit, që thanë se shijuan çdo ritual të këtij haxhi. Në vitet e mëparshme, grumbullimi më shumë se 2 milion njerëzve pati përfundime fatale për disa të cilët ndronin jetë për shkak të shtypjes së turmës. Megjithatë, dy vitet e fundit Arabia Saudite ka pasur humbje të mëdha financiare, derisa në vitet para pandemike mori miliarda dollar si kujdestare e vendeve të shenjta. Haxhi, i cili zgjohet rreth 5 ditë, përfundon me festimin e Kurban Bajramit të shënuar nga shpërndarja mishit tek të varfrit në të gjithë botën.